Në takimin tonë me rubrikën Kura e Natyrës me herbalistin Irfan Gjeçi. Këtë herë do të flasim për një temë shumë të ndjeshme për femrat. Do të flasim për infeksionet vaginale, cilët janë shkaktarët e ndryshëm dhe si t'i parandalojmë e në qoftë se jemi duke përjetuar një situatë apo një problematik të tillë, si ta trajtojmë përmes bimëve dhe përmes ushqyerjes. Mirë se vjen Irfan. Mirësevgjeta, përshëndetje. Atëherë, si që dim, me fele është një temë e nxehtë, me fele për arsye se që nga moshat 10-13 vjeqe fillon me fele problemet me fele vaginale, sidomos ke femrat, dhe kjo është një problem. Atëherë, duhet të pasur parasysh se... Nisim problemet, por mund të themi që edhe duhet të nisë një kujdes pak më i shtuar... Shumë sakt. Që vajzat duhet të jenë të informuara. Nga këtu nisë të marim një informacion i cili do të na vleje, do të na shërbej, gjatë gjithë jetës. Infekcionet janë të ndryshme, ato janë bakteriale, kuptohet, janë virale dhe mykotike. Pra shkaktarët janë të ndryshme. Të shpjegojmë se cilin nga shkaktarët që ta kuptojmë më mirë. Në një rast, me fjalë të thjeshtë fare, ne kanë të bëjnë me fjalë disa infekcione, për shembull që në moshat e vogla, që në momentin që fillon cikli, në këtë moment fillon dhe ndryshimi i pH-it në vaginë. Pra me ardhjën e menstruacioneve, normal. Ka ndryshime. Ka ndryshime. Dhe këto ndryshime ndodhin për arsye se pH-shin në vagin ndryshon me fjalë pas cikli, duke ditur se vagina ka një pH 4 deri në 5, maksimumi 5.5, dhe duke ditur që gjaku ka një pH 7.2, atëherë pas ciklit kuptohet me fjalë fillojnë gjithmonë disa infeksione. Dhe prandaj është e nevojshme që gjithmonë të tregohet kujdes. Dhe atëherë shumë herë themi që si ka mundësi në këto raste për shkak të luhatjes së pH-shit, kujdesi i shtuar duhet të jetë ai për higjienën kryesisht? Po, kryesisht, në fakt gjatë kësaj kohe ka dhe një diçka tjetër. Etja e njerëzve, dëshira për të konsumuar sa më shumë gjëra të ëmbla është për fat të keq, është pak fatale se zhvillon dhe infeksionet mykotike. Ashtu, po është normale në fakt që kryesisht në femrat, për para, gjatë ose pas ciklit menstrual, të kemi një dëshirë dhe një nevoj të shtuar për të ngrënë në mbëlsira. Normal. Dhe kjo ndikon negativisht. Por, ne këtu në këto raste kemi më vonë gjatë... Po si ndikon negativisht, që ta kuptojmë? Ndikon negativisht sepse e mbëlsirat gjithmonë ushqejnë mykun. Dhe kryojnë infekcione mykotike. Mykotike. Por, një kosisht, dhe kur ne marim një kur që ka të bëj me antibiotik, dhe këtu duhet të regojmë pak kujdes, sepse duhet të shtojmë dhe vitaminën C, me qëllim që mos të kalojmë në mykë. Pra, të gjitha gjërat të regojnë një kujdes të veçan, duhet të regojnë kujdes të veçan, për arsye se një diçka fare e vogël, që është pashkak, mund ndikoj. Po, kështu, kemi dhe infekcionet të tjera të cilat mund të vinë, për shëmull, kemi dhe eshjakolin, për shëmull, edhe gjatë aktit me fjell, të qiftit me fjell, mund të qëllojnë me fjell, që mund të meret me fjell një mikrob, me fjell nga zore trash dhe të transmitohet, por një kosisht dhe pa dashje duke shkuar në tualet, ose duke prekur me dorë, duke ufshirë, dhe këto me fjell janë disa që ndikojnë. Infekcionet bakteriale? Po. Atëhere, në këtë rast... Kë e kanë burimin? Bakterit. Bakterit janë në ato pritset, me fjellë, që gjendën mërëna në trupin e njëriu, gjendën në vagin, dhe këtu, me fjellë, këto, me fjellë, ndryshojnë. Po këtu, duke ndryshuar, se këtu kemi nevoj që të kemi edhe probiotik. Probiotiku zakonisht për... duhet me fjellë, është kosi është mëj mirë, por ne themi që është mëj mirë taratori, se ka dhe hudrën mrena, ka dhe trangullin, ka dhe kosin, këshu që është gjëja me e mire mundshme që mundu të bëjë gjdo femër për të marë probiotikum. Po kështu, gjatë saj kohë duhet të pasur kujdes. Në shkaqet e para, duke filluar një infekcion, duhet të treguar kujdes edhe për larjen e zonës, edhe për të bërë dush me fjellë në zonën vaginale, dhe për këtë arsye ne kemi për shumë sapunët këtu. Ja një moment të ndalemi këtu, sepse ndahen të pakte në dy drejtime, profesionistët të cilët këshilojnë disa, sugjerojnë që të përdoren larësit intim, dërsa të tjerë, thonë se është i mjaftueshëm uji. Po, atëherë. Kjo për të mos ndikuar në
pH. pH, është shumë saktë. Atëherë, për këtë ne kemi disa sapun të cilat ruajn pH-in, siç është me propolisin e bletës, siç është me spirulinën, propolis, farnezes, po kështu edhe me qumshën e gomaricës, për shembull, që kemi sapun të bardhë, po kështu ne mund të përdorim edhe supostët vaginal, të cilat janë kryesisht me propolisin e bletës, por kryesisht është me vajin e arrës së kokosit, që është i mrekullueshëm si për bakteriet edhe për virusët, po edhe për mykun. Pra, e qartë, këto raste janë për të trajtuar problematikën. Për të trajtuar. Jo për të parandaluar, pra shkuam tek mënyra natyrale e trajtimit. Po, për ta qartësuar. Shumë herë kemi dhe probleme që vazhdojnë shumë gjatë dhe nuk arrin dot që ti shmangin. Dhe për sa i përket pjesës së viruseve, ne kemi bimët. Dhe gjithçka e cila vjen nga bimët është parandaluese. Këtu do të përdoret edhe nga goja, për shembull, propolis i bletës, do të përdoret çaj sherepeles i trumzës, vaj esencial i trumzës, mund të merren këto edhe të pihen, por kryesisht këto mund të hidhen dhe dy pika, vaj i rigonit i trumzës. Këto janë dy nga vajrat kryesorë që mund të hedhim nga dy pika dhe ke kthiza që të punojmë dhe ke pjesa e zorrës. A, interesante, pra punojmë jo vetëm me produkte që zgjidhen për të pirë apo për të larë, por edhe së jashtëmi në zonën rreth barkut. Shumë saktë. Këtu do të kemi me fjalë parasysh se me kamomilin, siç e kemi që në kohët që e dim, me sherebelën, aq më tepër me kalendulën që mundet edhe ta zjejmë dhe kryesisht të bëjmë me fjalë një lavazh ose larje. Por duhet pasur parasysh se ke kalendula, duke është se vret edhe bakterie dhe mikrobe. Është shumë e mirë dhe shumë herë bota perëndimore dhe bëjnë me fjalë në formë avulli. Po. Për arsye se avulli depërton pak më shpejt, me fjalë duke e zier atë dhe duke bërë në formë avulli. Po kështu, ne nuk duhet të ndalemi kurrë, me fjalë se kemi edhe ekstraktin e përzier i cili punon, për arsye se shumë herë mund të kalojnë dhe në albicandida. Dhe kështu që atëherë me fjalë duhet të kemi kujdes. Që ta qartësojmë edhe termin, se duhet të jemi sa më të thjeshtë për ata që na shohin. Kandida kuptohet me fjalë është një tip myku i zorrës i cili zhvillohet dhe i cili arrin me fjalë deri me fjalë në gjak. Pra, për mos të arritur deri këtu, ne duhet të tregojmë kujdes. Po kështu, ne mundet të përdorim dhe flasim dhe për zonja të cilat janë shtatzane dhe e kanë të kufizuar mjekimin, ato mundet të përdorin edhe hudrën dhe një thelpi hudrë mundet të avendosin dhe ajo i ndimon shumë. Ose me fel edhe supostet të cilat janë bimor, kuptohet, që nuk dëmtojnë. Në gjithmonë në rastet problematikave, në raste për të trajtuar në mënyrë naturale, naturale, sigurisht duke u këshilluar me mjekun profesionist, me mjekun që ndiqen, sepse nuk dua t'i jap asnjë sugjerim apo nuk dua që të keq kuptohet apo keq interpretohet diçka veçanërisht për sa i përket grave në këtë fazë të rëndësishme të jetës së tyre, siç është shtatzania. Pra të mos eksperimentojnë pa u këshilluar me mjekun ginekolog që ndjek shtatzaninë e tyre. Pra, gjithsesi, me fjalë, për çdo rast, ne gjithmonë duhet të kemë bërë një vizitë që të dimë se çfarë kanë. Dhe në këtë mënyrë, çdo lloj profilaksie është në një fazë. Pra, pa hamendësuar për asnjërin nga problematikat që herbalisti Irfan Gjeçi është duke nënvizuar. Duhen bërë analizat përkatëse tek mjeku ginekolog, mjeku që ndjek shëndetin tuaj dhe pasi të dilni në konkluzionin së bashku me të se cila është problematika, atëherë ju vendosni se si do të zgjidhni të trajtoheni, sipas mjekësisë konvencionale apo duke mbështetur atë edhe tek mjekësia alternative dhe tek bimët. Absolutisht, mjekësia alternative dhe kuptohet me fjalë kjo popullore e cila është me anë të bimëve, është edhe më efikase. Sepse duke ditur se bimët janë pararendse dhe janë përdorur historikisht, kanë dhe specifikat e veta. Kemi shumë lloj bimësh që punojnë. Punojnë edhe në pjesën e higjienës, por njëkohësisht dhe duke u marrë dhe nga goja. Për arsye se duhet punuar në disa mënyra.
jo vetëm në një mënyrë. E qartë, sepse ju thonin që infeksionet e zorve janë pararendës, paraprirës të shumë infeksioneve të tjera, kështu që duhet kemi kujdes edhe me mënyrën se si ushqehemi dhe çajrat që pim. Normal. Atëherë, në këtë rast duhet të theksojmë se kemi infeksione edhe të cilat janë të transmetueshme, po një pjesë e madhe janë të patransmetueshme, kështu që këto të transmetueshme janë nëpërmjet kontakteve. Kemi dhe pjesën tjetër që femrat janë më pozitive. Po, dhe duhet të trajtohet çifti, jo vetëm çifti. Femrat janë më pozitive për arsye se ato shkojnë ke mjeku, bëjnë kontrollet, i bëjnë të gjitha, ndërsa meshkujt, duke ditur me fjalë se janë më pak të prekur, po ata neglizhojnë shumë herë, thotë se do kalojt, duke mos pas dhime, duke mos pas shumë shqetësime, dhe e ka përcejnë shumë. Por, paralelisht, duhet çifti të marrin një trajtim të veçantë. Pra, partnerët duhet marrin trajtimin së bashku, në të njëjtën kohë. Dhe kjo do të ndihmoj shumë çiftin që të arrij me fjalë në një shërim shumë të shpejtë dhe të plot, dhe kështu që nuk do të kenë mundësi me fjalë që të infektojnë njëri tjetrin. Po, kështu duhet të theksoj se kemi vajnë e kastorit, i cili mundet të vendoset dhe me pompa vaginale. Pra, ndimon shumë edhe ke lythat që kryon, për arsye se ka me fjalë shumë njerëz që shfaqin problemet të tila, si meshkuj edhe femra, por kjo është një vaj i cili vret bakteriet, mikrobet, po vret mykun, po njëkohësisht kjo heqit e lythat, pra pjesët të cilat nuk i përkasin organizmin, po janë të ardhura, kjo i nxjerr jashtë. Kështu që ndimojnë shumë. Po kështu, duhet të theksojmë se përdorimi i shafranit që ne e kemi këtu, por ne e kemi të përzier me shumë lloj farash dhe erzash, do tjetë me fjellë shumë i mirë në qofë sa i do të përdoret edhe të zjet edhe të pihet, por një kohësish se rritë imunitetin, pra duke ditur se bakterjet me fjellë kryojnë me fjellë probleme, kemi të bëjmë me rene imunitetit këtu në këtë rast. Pra ndaj duhet zhvilluar imuniteti. Pa imunitet, ne nuk mund të mposhtim shumë të lloj sëmundjesh të cilat janë edhe ato vaginale. Prandaj, theksojmë në çdo rast vendin e parë e zënë të gjitha bimët, por vajrat esencial, të cilët mund të përdoren si pas këshillave të specialistit. Po kështu, supostat e thamë dhe pak më përpara, do të jenë ato të cilët vendimtarët që do të ndihmojnë në mënyrë të mrekullueshme, sidomos ato supose që kanë në përbërje vajnë e arës së kokosit, duke ditur që ajo punon në mënyrë më të shkëlqyer, më perfekte, atëherë do të kemi përfitimet më të mëdha dhe më të shpejta. E keni kombinuar? Është kombinuar vaj kokosit me produkte të tjera? Po, për shembull, ke suposti, për shembull që kemi përdorur këtu, kemi marr vajnë e kokosit, kemi marr propolis, dyll, vajnë esencial të rigonit, të trumzës. Por është një herbalist profesionist që e bën këtë kombinim, pra nuk mund ta realizojmë vetë në kushtet e shtëpisë. Dërsa përsa e përket pjesës tjetër ka dhe njerëz që janë shumë kurioztar, janë dinamik, kanë entuziazëm në veten e tyre, duan të ecin, duan të punojnë, duan më shumë të prodhojnë diçka, mund të ta bëjnë. Por do të marrin këshilla, do të humbtojnë tashu dhe kjo do të jetë me fjalë shumë e mirë dhe shumë nga femrat me fjalë që janë ambisa, janë edhe në kushte me fjalë shtëpiake, për arsye se dhe pas menopauzës shumë nga gratë nënat me fjalë kanë probleme me infeksionet vaginale. Dhe kjo arrihet edhe për shkak me fjalë se lëngjet e tyre me fjalë paksohen dhe kjo sjell dhe probleme të tilla. Prandaj me fjalë do të vinë në ndihmë edhe vaji i farës së zezë dhe vajrat e tjerë dhe shumë nga këto supostet për shembull janë shumë të domosdoshëm, shplarjet do të vinë në ndihmë. Po kështu ne duhet të theksojmë se edhe limoni do të jetë me fjalë një mbrojtës shumë i mirë. Në çfarë mënyrë? Në mënyrë mund të merren disa pika limoni për shembull në një sasi të vogël dhe këto me fjalë mund të bëhet me fjalë larja e zonës. Dhe kjo ndihmon shumë. Duke e tretur në ujë? Po, me pak ujë ose dhe i till mund të bëhet me fjalë pa problem, e cila pastron zonën përreth dhe nuk lejon me fjalë që të marrë infeksion. Bukur, në mënyrë të përmbledhur, na përshkrove gjithë ciklin jetësor të një femre dhe kujdesin që duhet të tregoj që në momentin që vinë menstruacionet,
për femrat e reja, për periudhën e shtatzanis, menopauza, që është shumë e rëndësishme. Ke femrat e reja, është kryesorja, se ka një tip paragjykimi, si ka mundësi me fjellë, kjo vajzë e rrëtë 13, 14, 15 vjeqe, dhe ka marrë një infekcion të tilë, ose ka problemet të tila. Gjithmon, e theksojnë kjo është... Arsyeja shumë e thjesht. PH-i, prishe PH-i. Fare thjesht. Ka që thjesht dhe mund të trajtohet, gjithashtu shumë thjesht në qofë se kemi informacionin. Edhe lavajet të ndryshme mund të bëjmë me kamamil, si do mos me lullën e kumakut, me sherebelen, me trumëzën, me rigonin, janë disa, por një kosisht disa që mund të kenë dhe hemoragji, theksojmë se mund të bëjmë lavajet edhe me specin e kush djegës. Ta kenë parasysh, ato që i zgjatë cikli dhe kanë probleme me hemoragjin, ato duhet pa tjetër të bëjnë këtë pjesë, të marin një po dy lukë qaj me spesë të kujë djegës, ta zjenë, pasi ta përftojnë që është zjerë, atëherë duhet ta kulojnë mirë, e vendosin në një pomë vaginale dhe bëjnë shpëlarjen në temperaturën e durushme, normale, jo në temperaturët të larta. Pa tjetër, por si kunder e thame dhe gjatë bisedës tonë, në problematikat të caktuara pa tjetër që duhet këshilla e mjekut ginekolog. Absolutisht, po. Irfan, faleminderit shumë, një tem e ndjeshme, si që the, por një ndër ato tema që duhet të flasim vazhdimisht për të treguar mënyrës e si mund të parandalojmë problematika. Në një rast të mund... Të mëdha kur mund të evitohen fare thjesht. Shumë thjesht mund të evitohen dhe në këtë tem ne nuk mund të i prekim do të gjitha problemet. Do të jemi javë pas jave për të theluar në se cilën nga problematikat. Jo vetëm të kësaj teme, por edhe temat të tjera. Disa informacione të thjeshta, por duhen vërtet me fjerë disa emisione speciale për të përqëndruar në 2-3 apo 4 loj problemesh që mund të jenë në infekcionet e ndryshme. Pa tjetër, me kënaqësin më të madhe, do t'i kushtohemi javë pas jave infekcioneve të ndryshme në trup mënyrën se si mund t'i parandalojmë dhe trajtojmë ato, sepse të gjithë duhet të njohim fuqin e natyres, fuqin e bimëve, se sa shumë mund të parandalojmë për mes bimëve. Irfan, të falenderoj. Falenderoj, juve. Falenderoj. Urojt keni një vazhdim të mrekullueshëm të ditës. Miru pafshim.